ka një opozitë e cila vën gishtin dhe tregon edhe njerëz me emra si në parlament edhe në kryet pushtet vendor, të cilët janë të me rekorde kriminale. Ndërkohë ka një majorancë, një kryeministër që më lart se dje në një takim me forumin e gruas së Partisë Socialiste deklaroi që ku janë kriminalët. Këto po dalin për ditë, po nuk është kjo që, dhe me thënë, na shqetëson. Problemi është, si pas me dimitim pakën, njerëzit duhet zgjidhen edhe me opinion, jo vetëm me letra, sepse kjo puna letrave, shkresave për gjithë dëshmi të pastra penale, lindi pikish nga kjo, se këta me koshiens futën njerëz me rekorde kriminale në parlament. Dhe pse i futën, jo si i dolin fort, po sepse mendohet që janë ato më të fort dhe ata ka ngrumullonin më shumë vote për ta në pushtet. Pra nëse kjo kthehet qëllim vetvete, atëherë kjo është vetëm bën këtë pasoj që ne po kemi sot. Pra kjo politikë konfliktuale fund fundit po vendon gjithë reformat që janë në mirë të gjithëve. Ka raste që kthehet në butafori, në ngjarje groteske, siç janë këto raste të fundit, dorëheqje, rifillim përsëri. Unë mendoj që partia agramedaliste do të zgjedhë njerëzit e punës. Është shumë thjesht për të marrë opinionin e njerëzve. Por nëse ti nisesh edhe kërkon njerëz të fortë për të mbledhur vota, ose njerëz që kanë përkajnë të fortëve, siç ka ndodhur në shumicën e vendit të Shqipërisë, Kruj, Kallaj, Durrës, Shijak etj. Dhe nëse ato nuk janë të fortë, rrethon nga të fortit, atëherë kjo kthehet në një trend e cila dëmton jo vetëm politikën e asaj partie, por dëmton politikën e përgjithësi. Prandaj unë po i thirrë politikanëve të dy krave që të zgjedhin njerëz të ndershëm, sepse nëpërmjet tyre fund fundit pastrojmë veten tonë, por jemi edhe shembull pozitiv për gjithë shoqërinë shqiptare dhe kjo do të sjellë vetëm zhvillim. Dhe për këtë ju jap fjalën që të gjithë njerëzit të zgjidhen nga Partia Agramedaliste për të qenë në kreun e listave, dhe njerëz të punës, njerëz të cilët japin shembull pozitiv, njerëz të cilët ndoshta do i kërkojmë atë formularin e dekriminalizimit thjesht për formalitet sepse është bërë ligji, po opinioni juaj do i vlerësoj ata. Pra janë njerëz të punës që s'kanë nevojë fare të paraqesin asnjë lloj dekriminalizimi.